Zaptimin e bashkive nga kryeministri Edi Rama ish deputeti Partisë Demokratike Romeo Gurakuqe konsiderojnë si një metodë të Partisë Komuniste, që tashmë po ndiqet nga Partia Socialiste. Është e njëjta metodë që Partia Punës së Shqipërisë ka ndjek, domthonë ajo është besnikërisht në linjën e metodave të përdoruara nga ajo parti para vitit 1990, pavarësisht sjelljeve të tija sportive. Do të thonë me komunikimin publik, ai në thelb është një person i cili e ka transformuar Partinë Socialiste në një parti të mirëfill të punës, pjesë e një grupi caktum të që kontrollojnë ekonominë, financat e vendit, trafiqet, kokainën, keni pallë shfaqjen e mbarshme të dokumentarit televiziv të Rai 3. Sipas tij, ky shtet po përdor policinë politikisht. Pritet gjithçka. Unë nuk e konsideroj marrje demokratike të bashkive, një shtet policor i cili përdor policinë politikisht, policinë e cila ka për të vetë mori edhe bashkinë e Shkodrës njësoj. Është përfaqësuese e qytetarëve të Shkodrës, 100% qytetarëve të Shkodrës, jo e 4.8% qytetit, e 6.92% të në gjithë bashkisë së Shkodrës, këj institucion. Domthonë dhe policia duhet majtë e një qëndrim neutral. Tash kemi përdorimin policor për të kap bashkim. Okay. Një shtet policor mund bëjnë gjithë shka. Por në qoftë se qytetarët e Shkodrës do t'i përgjigjen thirrjes të bame në kohë nga unë edhe profesorët e tjerë të zgjedhën demokratikisht, që askush që nuk është i zgjedhur nga majoranca e bashkisë së Shkodrës edhe e qarkut të Shkodrës nuk ka të drejtë të hyjë në bashki padrejtësisht. Edhe populli përgjigjet me rezistencë paqësore, me qëndrim paqësor kësaj hyrje uzurpatore, domthonë unë besoj që do ta ketë shumë vështirë. Edhe institucioni perfektit të operojë në mënyrë të njëanshme, edhe zonjat dhe zotrinë të cilët kanë majtur një qëndrim mos përgjegjës në aspektin e konstituimit të këshillit bashkiak. Unë mendoj që ata duhet të presin, duhet gjendet një zgjedhje tranzitore, derisa zgjedhjet pluraliste në Shkodër të bahen, me 13 tetor. Po çfarë thot Gurakuqi për 13 tetorin si ta zgjidhësh e vendosur nga presidenti Meta? Është e mundshme të zgjidhet. Ne kemi qenë konsekuent në qendrimin ton të panegocueshëm për largimin e kryeministrit. Pra, pa largimin e kryeministrit nuk do ketë garanci për një proces të zgjedhor dhe nuk do t'i hapet rruga e një qeverie të tranzicionit demokratik. Ju mendoni që momentin që do largohet kryeministri, çdo lloj qeverie e përbame nga njerëz të ditur edhe që e dojnë vendin, domthonë jo vetëm krijojnë kunditat për zgjedhjet e lira, heqin mundësinë e përdorimit politik policisë së shtetit, largojnë financimin e paligjshëm të partive politike për fushatë elektorale, por hapin edhe rrugën për përgjigjet e fundtetorit të vitit 2019 nga organizmi më i lartë ekzekutiv evropian për hapjen e negociatave në Shqipërinë. Do keshim më paq, më shumë financime për vendin, edhe nuk do përjetonim këtë lloj dekadence që unë, ju dhe gjithë ne këtu në Shkodër këto 2 muaj po përjetojmë në fakt, me shumë dhimbje them.